Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh të nderuar televizikues. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës duket caku më lehtë i arritshëm aktualisht për Kosovën pas largimit të Rusisë nga aty dhe se në mesin e vendeve anëtare që tash janë 46, shumica e shteteve kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Në partinë në pushtet thonë se Kosova i ka plotësuar kushtet për antarësim në këtë organizatë kryesore për të drejtat e njeriut. Opozita ka kërkuar që institucionet të punojnë më shumë sepse vlerësojnë se qeveria ka hequr dorë nga diplomacia. Kosova synon që së shpejti të arrijë të bëhet antare në organizatën kryesore të kontinentit për të drejtat e njeriut, Këshillin e Evropës. Ulësia në këtë seli në Strasburg pas largimit të Rusisë pas 26 vjetësh nga aty për shkak të agresionit në Ukrainë, duke të jetë më e lehtë e arritshme me që vendit i duhen votat e 2/3 të vendeve antare, që thuhet se i ka. Por cila është rruga që Kosova të arrijë deri në organizatën më të vjetër politike në Evropë? Propozimit duhet të bëhet nga një shtet antar i Këshillit, pastaj asambleja emëron të deleguar që vinë në Kosovë për të vlerësuar plotësimin e kritereve. Ata nxjerrin një rekomandim që votohet në asamblem parlamentare derisa vendimi final merret përmes votimit në Këshillin e Ministrave. Profesori Dritro Aripi thotë se do të ishte mirë që pjesë e grupit për vlerësimin e kritereve të jenë përfaqësues të shteteve njohëse të Kosovës. Pra nëse një parlamentari Spanjës, Slovakis, Rumanis mund të jetë aty, apo mund të jenë 2-3, ata normalisht që mund të nxjerrin mandej edhe kritere shtesë. Pra kjo është normale, por tash kur të bëhet grupi punus, është mirë që Asambleja Parlamentare mi pas mi marë parasysh edhe këto gjana. Pra vetëm shtetet që na ka njoft, kishte me qëndër është ma objektive për me paraqit një fotografi më reale. Në parti në pushtet thonë se të gjitha kriteret Kosova ka kohë që i ka të plëcuara. Por a mund të ndikoj dështimit të kaloj kodi civil në rrugën e Kosovës drejt antarësimit në këtë këshill? Do të ishte më katë sikur në të gjitha këto që vrehet që kemi progres të shtuar, të dështojmë ose të mos vlerësohemi pozitivisht në paaftësi të kalimit të kodi civil, që si që thash, për kundrejt thjeshtësimit dhe vendosjes së fokusit vetëm në një nen, ka 1630 nene dhe rregullon jetën dhe raportet civile për të gjithë qytetarët e Republikës Padallim. Por partit në opozit kërkojnë që të intensifikohet puna institucioneve, thonë se qeveria ka hequr dorë nga politika jashtme. Njohja ndërkombëtare e Kosovës duhet jetë prioritet, antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare duhet jetë prioritet, vendosja e marrëdhënieve diplomatike dhe hapi ambasadave duhet jetë prioritet. Qeveria duhet punoj më shumë, jo vetëm të mirë me deklarata në përmedia që po aplikojnë, apo nëse aplikojnë duhet të adinë se a kam përkraje, nuk është puna vetëm me apliku, po duhet të adinë sa shtete janë duke i përkra. Mbështetjen tonë do ta ketë për aplikim dhe për antarësim në çdo organizatë që i është dobiprurëse për shtetin e Kosovës. Kosova është i vetmi vend në rajon që nuk është pjesë e Këshillit të Evropës. Shqipëria e Maqedonia e Veriut janë që nga vitin 1995, Serbia nga vitin 2003 e Mali zi nga vitin 2000.